Ish kryeministri Sali Berisha paralajmëron ditë vështira për kryedemokratin Lulzim Basha. Sipas tij, kryetari i opozitës ka gënyer në mbetim për çështjen Toyota Yaris dhe për këtë arsye nga prokurorët belgë është kërkuar të marrë avokat. Kur doli pas 2 orë hetimi, tha kam besim të madh tek njerëz të ndershëm të BKH-s dhe SPAK-ut që kanë juridiksion të trajtojnë çdo problem. I thoshte palës belge me fjalë të tjera që ti nuk ke juridiksion të me hetosh mua. Lul, ata kanë juridiksion, po ta them këtu, jo të të hetojnë, po dhe të të arrestojnë dhe të të marrën me një jet privat e të qojnë në Bruxelles, sepse ka një konvent europiane në të cilën Shqipëria është palë dhe është e detyruar të ofrojë çdo ndihmë juridike, pres nuk ke. Sikundër, po të paralajmërojmë këtu Ferdinand, se luli yt do ketë dhe disa probleme tjera të pambyllura shumë të rënda. Me gjithë mbështetjen e Edi Ramës për të mbyllur dosjen, ish kryeministri tha pasardhësit të tij në krye të Partisë Demokratike, se lidhjet e tij me krimin organizuar do të zbardhen dhe se as fotografit me ish presidentin amerikan Donald Trump, duke i kujtuar një tjetër dosje atë të Nick Muzin, nuk do ta shpëtojnë nga arrestimi. Ti them, Mr. Braves, bëj fotografi me cilin të dush, nxjerr çdo foto, me lek dhe pa lek, po dosja e Belgjikës, lidhja jote me organizatën kriminale, do të dalë në dritë e diellit. Në Rogozhin ishte për të prezantuar kandidatin për kryebashkiak të koalicionit Shtëpia e Lirisë. Përballë Kurançanit, garona i Partisë Demokratike Ferdinand Saraçi, që e quajti turpin e demokratëve. Lulzim Brava, duke ditur se është i nxirr dhe i diskredituar para çdo shqiptari, nuk shkon ti para qes kandidatet e ti, vetëm e vetëm që qytetarët mos kujtojnë se janë kandidat të Lulzim Bravës, por janë të logos që ka rëmbyrë me policë të Edi Ramës. Me akuzat për braktisje të fermerëve, varfërime shpopullim të Rogozhinës, ish kryeministri Sali Berisha i kërkoi demokratëve të bashkohen për të rrëzuar anti-shqiptarin dhe regjimin plotë shkitës të Edi Ramës.